As maqina, as kurgjo, unë jam hi mi la që ato gastare, filxhona, kur jem dalë mi qitë, ujë që ka, kem pa boj gropë, që ka pisha. Shajda, shaj ka bo këtu, ma, vish ma ka bo, aha. Tash, I edhe o këthyje. Tash, shajda, kisha mi martu djalin, për 2 javë, me 15 gusht. Vish o këthyja ka nu dorën që tu qe burë, se kisha mush burë, thonë me ujtë, hajtë se në ujtë njalet, ta mushi. Vish kur e ka nue, o këthyje. Hajda shka ki, ma ka bo, edhe kum pa se pi bojnë kont. Kum shua të nxjerja, kum shtu. Qeshtu që, e kum pru dej që kam. Tu i piskat, o, i tha t'janë digj baba, i tha t'janë digj baba. Tha jo, bre një unë shapo pisket, tha se ti jetë me rushme. Është ardhë djali i tretë. Tha he, një unë, tha zhvëlloj baba, s'mu të kanë marrë, para duhesh, kerr s'kishim. E thërëshim këtë këshim, e qu, e qumë të mjekë, e kishim pa qumë ambulancë. Për pej, kanë na e dejnë, tre kanë najnë me ta. E i kanë thonë, a nevoja me qu kund, kanë thonë ju. Ata zahra kanë pas, ku me di ka pas farë gjakderdhje në krye, shka po di gjonë, shka ka pas. Kur, ka... Që shumë nive të në ato momente, kur e me dorë tone e kape? Vëllaj shtirë. Ajri i pastër, gjelbrimi e bjeshkët e larta janë vetëm disa nga elementet që karakterizojnë fshatin Lumbardh të komunës së Deçanit. E në këtë fshat kaq të veçantë jeton edhe Xhevë Lekaj, e cila priti ekipin e Lajmi Net dhe na rrëfej për jetën, baticat dhe zbaticat që i solli ajo. Qikë vëlla konë katastrofë. Pse? Pa i me s'kome. Me tana, unë e vlla s'kam. Du me thonë, njën si ma ka bo njëna, s'kom pas. Tash i kom tre djem të vllaut, pi babe. Veç i vlla kom pas pi babe. Qysh e keni kalu me zvete? Mirë, vallahi, shumë bukur, të kishim unë shumë edhe këtu kum kalu mirë, kur e kom renë e vllaut, kur s'na ka do. Kur. Edhe ato motra, vish thojmë njem tetë motra, pesë ato, e trina, tetë, thojmë tetë motra jena. Kushtet jenë konë ma dëbta për parën. Vish shkollën e parë, ato, klasën e parë, kum krye, mos kum krye. Edhe më kanë nalë për shkolle. A u mërzite kur të nalën për shkolle? Pa i vëllaj, po, u mërzita se kisha qef pak jetën mi pas për parë. Me shku. A ke pas naj shoqe që jeni kanë të shkollu bashkë, Po, ajo i kum pas. shkoj? Po, i kum pas qikat e miqës. Po, i kum pas. Shkum ti? Kum pas qikat e miqës, ato jenë shku deri në të nëntën, unë jem. Pa i nënë, si thësha ka i herë nënë. Pa i nënë ku dhe më shku për nënë, s'ka kush ta në menën. Tyje, je e reje. Ajo të të këty në herë të ke po të mashtron kosha, në i sena. Hatri nënës. E në moshë shumë të re, Xheva thot se u martua në një familje mjaft fisnike, ku dashuria e rregulli e kishte përcjell gjithmonë në këtë familje. Po, unë jem martu 14 vjeqe. Pse kaq herët? Po, shka di unë si koha për parën. A të kanë dhonë pa të vetë, a të kanë Pa të vetë, ma, unë e vogël jem konë. U konë tezja që të në qitë shpi. Atër është arë më ka lypë, aja, për djalë të mi zburrit. Të njona, hajtë se s'kom qika, s'kom djale, t'i afraj qikat me motër të vetë ka pas qef. Më kam afru ma. Mirë, vëllahi, mirë kum kalu. Fort bukur. Ma për para në konë ma mirë. Ka pas dashni ma të madhe. Ka pas rregull, ma ndryshe rregull, po thëmë tonë ato sene, jo, vish, ka pas rregull. Gojë që që shuajt hajshim. Qështu, mirë ka pas dashnia konë ma e madhe, vike musafiri. Ma shëret dyqysh, ma krejt ma rregull o konë. Vëllaj rreshin, ka 2-3 javë, ka 4-5 ditë, rreshin, bileton, më thëshin kur veshin musafir, ti s'ki kur gjo më na dhonë neve, veç cëllë që për na bës qehre gaz, për na pret, bëllë kije. A të ka ardhë mërzi najherë? Kur, për musafir, kur s'më ka ardhë mërzi. Kur. Tezja o konë në ronë, unë jam konë magje, veç kur më thonë se oh, po, po pritoj me gatue. Kur s'kom pritu. Po, ajo ka pa bo shpinë, se ka pas burrin mësus, e ka pa bo shpinë veç kënenaj, na rrishim të nashi qënenaj, veç, edhe kur veshim qështu me këqyrë, shka pa di gjone për po. Fejume, sa kom nej, vëllai, s'po dihet. Sa i përket raporteve me bashkëshortin, Xheva thotë se atë e ka konsideruar edhe si shok, pasi që sipas saj i ka dalë në krah për çdo punë. Po, jo, me burrë kom qu mirë. Me burrë fort e kom qu mirë. Po, vallai, fort bukur e kom qu. Bile kohës fundit u kthejke thejke, jo si na pak, po jem ka du si mi pas se ai s'ka pas vlla. S'u ku mi pas i vlla, se më keni mu gjithkund. Jem konë e arës, jem konë e livallit, jem konë e shpis, jem konë gjithkund i kum lonë, qysh me thonë, ku ku s'e kum lo vetën. Edhe ke për që ata theke ti, theke më dhejmesh. Po, kanë bo dasëm se, kanë bo dasëm se ata e patën një djalë të mizë, edhe, qysh me thonë, E kanë pas për hasret, ai vlla s'ka pas, veç motër e vlla, dhe këta e ka lënë nona jetima. E këti të nash ja kanë bo dasmen, po, ja kanë bo dasmen. Po tash ato kaseta, atëherë përpara s'ka pas kaseta, as kurgjo. A jo, mu do ka dhe për shembull kështu për të pamje mirë, po se njerëzit hinë n'shpi t'huj herë është. I do këtë gjithë shkafja, i do këtë kunaj vendit vetë ma ndryshe. Në vesh të katunit. Veshën kombëtare kom pas. Unë ju, njona mi ka punu në pështjellakt, edhe çerapat mi ka punu njona, këto tjerat i kanë shti n'maqinë, këmishe, këto vish, njona këto tjerat mi ka bu krejt. Dimija e ke vesh? Ja. A të ka met marak me i vesh dimija? Ka met marak, po burri pak s'kish qef mi vesh ato, edhe unë këto një një nëpër kësishe në kule, thëshin këtë një herë, kur hinë mas pari në kule. Tonë një hinë në kule, ai ka thonë veç në vesh të katunit ki më nëj. Ka me e konë të në herët, veç se s'në konë dhe kushtet në rregull. Bash, për shembull vesha e motha sikur këty në herë, fëmija dojshin e, qato, a dhe nuk e në konë pak ma. Unë veç vjehrën e kom pas. Mirë, vëlla, vjehrri e koni mirë, e koni i urtë, kur në këtë derë, sa në mi këto këthonë s'më ka. Kur? Veç hajt, bob, hajt, më bëjke, hajt, bob, hajt, hajt, bob, hajt, të dishin tonë si jam E re, e qashtu. Valla, e përsha mirë ballë. Mos i që aty bishim tona, jo bike me gjashtë fëmi, edhe unë që aty bisha me ta. Qështu. Kur, s'e kom da. Ma fort mu ka gëzu burri për çika se për djem. Kur lenë djem të këtë djem të jem ka t'i lo ty, edhe vetë ish për hasret, djem të jem ka t'i lo ty, Qikat lemi mue. Në puna kisha se s'kisha vlla, puna ti kisha qef m'ja dhënë krahin ma fort. Jo, kur u bon jem konë, si me djem, si me qika, me krejt lidhët jem konë. Po, me qika o konë, burrë, edhe djem t'i ka desht, po thoj këtë si, dhe ke me thonë kishe, si s'ki vlla ti, po t'i lejë djem tyje. Qështu, atë lidhët jena konë. Si me djem, si me qika, si krejt jena konë të lidhët. Kur, jo, vëlla, s'vinë, nuk vinë. Në rrallë, qëto qikat e mija vinë, a qysh vinë, qysh veshin këty në herë, jo, vëlla, s'vinë, mësafer. Nuk vinë, kom qef, më ardhë dikush unë vetë, mi hek ato shtresin tam, se thojnë, po, tash s'vinë. Shkoj te qikat, Shkoj në gjini, që i kam djemt e djalit tash të vllaut. Qështu, shkoj që aty ka i herë, po... Kur des në unë e baba, po ta vraj ke zemën pak. Qashtu. Jetë njeri pak. Çka më bon? Veç ishalla janë fëmija me ymër. Se po të të mërzit? Për çka po mërzitesh më shumë? Qashtu më je vetë, më po mërzit. Ma e burri, po, tash, ai kërkush, kur, sërnëna, e po tham, des nëna e baba, edhe s'ki shka ban. Veç shka ardh pi Zoti me kry një stek, mirë, që desin ta shtrit, mirë, veç si thu ti. Unë s'muj, unë jem pak ma, ma e ligë. Ben, tu kesh na prite. Jo, unë musafire nuk e pres, unë, haj Zot runa. Qato e kom opinione, amanet e kam, musafirin kurrë s'e pres me mërzi, as kurrë s'e pres me fjalë të mujshme, as sen, mi këto, vëlla më konë, se thojnë tash, a di, bjen fjala, se si gabel, si ma gjupi, si tonë, jenë bo një saj. Unë s'muj mi thonë ato fjalë, po tash po bje fjala. Mi vëllaj s'i pres, nuk i pres me, me mrola. Jo, që besa. E ky dhëndri se e kam këtu, dhe gjithë ti fort, thot mërzitesh. Pse po mërzitesh? Mos u mërzit. Tonë mirë boll, shyqyr ka Zoti ka falë, tonë i ki mirë. Po, qashtu, po vinë, se po, e kam penzionin e burrit, 120 euro, po. Thuj tash për qëtë kohë të sotit, çka ki me bo ti me 120 euro? Xheva rrëfen edhe momentet e humbjes së bashkëshortit, i cili kishte ndërruar jetë në duart e saj. Vallahi nja dy javë, thoj ke veç kam dhamë luksi. Luksi, luksi, na tonë ju tekshim. Edhe një dhënër, thoj ke, a daj da shkojmë t'i bëjmë do analiza. Thoj ke, jo. Hiç, i ditë jam mushë menën. Shkoj u këqyrë që të në Deçan, i kishin pa thonë shko për Pejë. Ai si shkoj në Pejë, e krejtë, unë jam pak e tmerrushme. Edhe më dhemke, shkurt, tash më thonë, më dhemke, valla. Edhe i krejt, jau, qysh më thonë, jau, i, krejt i thirra. Thash qështu, qështu, ai jau e shku në Pejë, se ai ka pas njëri spitalin. Tha njona vetën, më kanë thash valla me njonë vetën. Edhe e thirsha, thash, nga ku je, tha jam, tha te shtëpia mallë, jam, tha tu u djegë. Thash, një qysh je, tha valla krejt bjeshkt, na thojmë të Strellcit, krejt bjeshkt të Strellcit, të ke jem ka i shok kthjellët me sy. Pa i një pa kur erdh mirë boll, djali vogël erdh me ta. E këqyri djali ato letra, ja kishin pa qitë vëlla dhe hapa, i pe, tha du me pushue. Asha një pusho. Edhe në aty bo dert me djalë tjetër tash, tretin, njën herë, shka i kam thonë babës, vëlla, njën thash vish luksi. Po ja kishin pa dhonë një gjylpon. Po qa gjylpon tash s'e di që E kish pa thonë, ku ja kanë thonë që gjylpon, zahra, ku me ditë shka, këta kanë këqyrë, nësë po thamë se s'e kanë këqyrë. I shkon pa letue, edhe u pështet. Tha të kum lo gjithë natën e gatë qutë, tha, flej edhe ti. Thash, po, po, hajt ti mos ki dert. Sa ka kap gjumi, të folnë aty bo dert. Tha do i mi qu, tha mi kontrollu për luks. Qa, ju te ka ti njaj, qa ditë u qu, unë e që të vëlla jem konë nërhije, tha, du më shku, tha mi vadit specat, edhe konë zheg. Dhe pak, thash, veç edhe pak. Thash, atë shkujmë. Kur e djali, se punojke në dëmtari, tha, njën, tha, kujni ka deni me shku. Thash, vëllai më i njën, thash, a ka lypë, thash, më shku mi vadit specat. Tha, njën, tonë këtë në zetë. Thash me njënën, shka me i bo tash, s'muj mi thonë. Nejtë me dha pak. Hini që aty me marri ma tarë tujt. A he, pas ke qita, thash pa e qita, vëllaj, motorin në traktor. Ka tha thu, po më dhamë shpina, ka tha, e ke marrë e ke qitë, po më dhemë ke aj, e mora qita, nejtë me dhe pak, shkum. Ja zngata ato ceva, krejte, Thash, e djarë, thash, ma lazëm ko ka ora, si specat. Tha, po thua, thash, po e vallaj, po, tha, një pro, tha, vish, piznati mi herë, tha, ka specat, ato cevat, e qetëm, tha, për të, tha, me him me hekë si ta nena. Thash, jo, marë s'përtaj, edhe, tha, që ta krysha. Se kryqat si bohen pak specat nuk knjellën pa jau hek qata në kryq. Thash jo vëllai s'pritoj. Jam hi fak fak. Thash çka do me bo? Thash jo qysh dush bonja. Tha hajt shko në shpi, tha sa qika vetun. Thash ani po shkoj e më po me kum lon ata. Qështu, tha, kur të shkojsh në shpi, tha ki me gjetë, tha lopën te gjëstoja, tha është të, lopa o zgjidh te gjëstoja, por u se prek, tha se të mytë lopa, kon e madhe. Thash, jo, marë qysh, i shkon në hunë qika që të, thash, Fatjan, tha he, nonë, Thashë, nëna ke pa lopën se e zgjidh. Tha jo, nënë s'e kom vnu menen. Thashë, ani bimi nja dy kulaqë buk, sa i më tha mos e prek. Thashë, ta lidhi lopën. Jem shku i kum marrë ata dy kulaqë buk, mi ka pru qika, kum lidhë, s'u kum ja pa pre me bres kërpeshin. Lopës, ja kum qitë në brina, kënjopin e kum marrë e kum lidhë. Erdh qika dytë, hajtë shkujmë tash te baba, ta kqyrim, dhe që shasë si erdh pej mjekit. Tha, ku njën, ku baba, thash, vëlla mi njën shkoj, thash, qështu, qështu, thash, s'le qare. Tha, njën, ani merri, tha, i tha burrit vetë qu, tha, hajtë shko. Te baba. Ai tu hip qëtu në kerr me shkue. Të e loj, vesh kur e ka marrë, kur e njef traktorin se ka vjen, tha jo, erdh. Një ball, kenë të na qëtu dhe dhe të kojshive, tha bimi që ato tesha t'i ndrroj, a humë që kanë pas zlam. E i ndrroj ato tesha. Qika i tha babë, tha, je ka do kafe. Tha jo, vëlla, babë, tha se s'janë kam bojnë mirë hiq. Ani, atër tha jo, vëlla, bima, tha, masi o ka pegania, tha, bima dhe mu, tha, kafen ta pije. Ja ka qitë. Ata sa, tha, po shkojmë, tha, si kem lonë, tha, thmin. Sa, se tha, s'jam, tha, diçka mirë. Edhe u çua shtar që kënenaj, unë jem dalë mas ti, bile më tha qika, tha një mos del, se i vike si më këthy. Mos del, tha se, po të bërtet, jem dalë, e pava se ja ka henë, ku jem këthy, tash si musafirët se hala ujtë pa, as maqina, as kurgjo, unë jem hi mi la që ato gastare, filxhona, Kur jem dalë mi qitë, ujtë që ka, kem pa boj gropë, që ka pisha. Se da, se e ka bo këtu, ma, vish ma ka bo, aha. Tashe, i edhe o këthyje. Tashe, da, kisha mi martu djalin, kër dy jave, me 15 gusht. Veç jo këthu ja ka nu dorën që të qe borë, se kisha mush borë, thonë me ujtë, hajtë se në ujtë njalet, ta mushi, vish kur e ka nue, o këthyje. Hajde shka ki, ma ka bo, mhm, edhe kum pa se pi bojnë komt. Kum shua të nxjerja, kum shtu Qeshtu që, e kum pru ndej që kam. Ty piskato, i tha t'janë degë baba, i tha t'janë degë baba. Tha jo, bre njonë, sha po pisket, tha se ti jetë me rushme. Ashtë ardhë djali i tretë. Tha he njonë, tha zhvëlloj baba, s'mu të kanë marrë, para duhesh, kerr s'kishim. E thërëshim këtë ishim, e qu, e qumë të mjekë, e kishim pa qumë ambulancë. Për pej, kanë nejt dej në tre, kanë nejt me ta. E i kanë thonë, a nevoja me qu konë, kanë thonë ju. Ata zara kanë pas, ku me di ka pas farë gjakderdhje në krye, shka po di gjonë, shka ka pas. Kur, ka... Qysh u nive ti në ato momente, kur e me dorë tone e kape? Vëllai shtirë, tash po të kallzoj shtirë, shtirë dita. Qështu se më theke se pres theke dasmën e djalit. Qaq shtirë më do ka. A të tha? Po, po, më ka thonë. Nuk e pres theke unë dasmën. Se pres. Hajtë më thësha se vëllai ko me dek, unë e tonë këtë dhimë, kjo ti shka e ka thue. Hajtë theke ti se ke merr vesh. Kur shkum ka tetë sahati, njëna qikë nejti me ta me djalë të vogël, Atë edhe tjetrës i kallzum, veç ka tetë sahati, shkova, vëlla, kur shkova, pava, merr ftofshëm ballë, se diqysh merr shtirë, më vike shtirë edhe pi djalit si kisha mi martue, që ai është gazepi ma i madhi. E ikja e bashkëshortit la një boshllëk mjaft të madh në familjen e Xhevës. pasi që edhe martesa e djalit të saj ishte gjysmë lumturie për të. Jo, vëlla, qata i kum thirr, shka kum pas nijetin, i kum thirr, qito kum bo. Hotelin, po, mas dy jave, hotelin e kish pas shkre djali. Kish pa thonë jo. Edhe i tha, shka je ka ban, se i pas ka pa thonë kësaj qikë, se unë s'kum dita, shka folin babë qikë, unë e fort nuk, a, si, si, si veti, se e kom qatë zanatën, s'kom marak me, qysh me thonë, me marrë fjalë prej dikujnaj. Tha njonë, tha shka ka, thët randi, thash njonë e shkrehi hotelin, tha njonë, tha ka lu baba amanet. Jo, dhe dita e qumë se sonë të njesit në tesa ati desh, për para një kish pa thonë, po kjo të nasë... Ja ka një zemra, kjo të nasë më kallëzoj ke qika, mu e. Qështu, tha jo, qështu, tha jo, tha unë e shkreha, tha qëtu, që ata shka i thirra, erën, për shembull, do nipat vete, do qikat e veta, tu, qëtu, vallahi, as kum po. S'kum pas defa, as kum pas sen mi këtu, bile sot më thot njësja, se më vje kesh, për saj, naj, e më thot njësja, sot, thot, njën s'ke pas shere, tash të i dy javë se deke me pas shere, ajo zemra ta vrajke, po shka me bo shka ardhë pi përëndë, mirë se ardhë. Po djali më dhem ke vëllai boll si zemra ma ka tha, Qështu më dhem kësë qysh m'ju bo djalit, qata? Qështu, po, shka ardhë pi zoti, mirë se ardhë. Po, po. Cili ka shku i pari? I madhi është shku i pari në Kanadë. Veke shpeshe që tash që një vjet e gjysë, sa konë. A u mërzite ti kur, kur e përcjelle djalin për anej? Po, vëlla. Tonën, kur, kur ta si ishe, unë mërzitna. Tonë bërtasin, pse po mërzitesh, na shkojmë e vimë, po diqysh mërzitna, vallahi shtirë. Shtirë, shtirë, në shtetet jashtme shtirë është, po kurse s'po kanë rinia, shka me bo, këtu shka me bo? Qa me bo e? Pa punë, pa kurgjo, s'ki ti shka ban. Djali jem sot, për shembull që ky i treti, punon sot për 20 euro. Shka me bo ati, ndimtari, ku hip, ma e kull, mbet atje hip. Qështu, është që ata mua më ndanë mas shumë ti. Vallaj më ka rrëzue, unë nuk e ka ditë, s'e ka ditë njona. Qështu, më kish pa rrëzu pej 10 sahati vdic, dhe në katër s'më ka ardhë në shpi. Vallaj për rini, si po ikin, qysh me thonë, është ma zor për këta. Se puna ka i, ka i punëson qato. Puna, s'ka punë, shka ki me bo ti me 200 euro, 300 euro. Qa ki me bo? Ti qato, po shkon e pi len market, me ble sene harxh për shpi. A po të dhimen qëta që po ikun e po shkojnë? E më dhimen, e më dhimen, po puna punë, dojnë jetën përpara, ishalla, ishalla kanë jetën përpara, ishalla jav jep zoti të marën e të mirën, se mu më dhimt, më dhimen, Kosova pa rini s'ka kurgjo. Jo, vëlla pa rini s'ka sen. S'kanë qare pa dalë. Unë jem ka të thamë, shka me bo me 200 euro, 300 euro në market. Shka me bo? Fal, nëpër markete, nëpër ku, ku do të shkojnë. Unë po thamë, djali jem ma e kull, ma u gjithë ditën e gatë, i kom met, a mos po më rrëzohet, a mos po rrëshet, a mos po tana. Që shka bjen fund fundit, kurgjo s'bjen. Sen s'bjen. Ti qato pare po i merr, unë për shembull benzionin tam s'e marr se unë nuk shkoj me me thonë vëlla jam tash edhe benzionin tam. E kam qato të burrit sa të rrnoj, e kam, të na shka me bo. Qështu, po, thuj ti, çka, çka me bo me qato pare, ti po shkon e po i merr e po blen harxh për shpi, as me dalë s'dalin. E që të sene po vinë të na ishtin edhe rinien, se s'po kanë rinia, nuk po kanë, rinia merren me senet. Qështu o gjynah për rini. Mu rinia më dhimen. Vëllaj po. Më dhimen rinia. Masi më dhimet, djali jem po tjetër, shka ka se s'më dhimet. Edhe ai si jemi është. Qaj e unë e ka dhe ato. Të na shka me bo. Me shpreh për njerëzit, najsa. Për njerëzit me shpreh, kush i ka mundësit, i kom të na dëshirat. Me jau plotësu kushtet, po shit Ramazan. Po të kallzoj, tash merret vesh qysh po thue a din, unë e them kushtet, këtë me jau plotësu, unë e pash, më shko me lit këto, krejt mos me pas kurgjo muni, që tash se e kanë ingjinujnë. Me thonë, u, e qel derën e frizit, qështu. Kishe pas qef krejt njerëzit mi pas të atë mira, ta? Vëllaj, krejt njerëzit, qatë zemër, kam se krejt njerëzit, kam qef mi pas të atë mira të Zotit. Që? Me shku nëpër iftara, si të ne. Për se më shku nëpër iftara, me, me thirre, me ardhe, me ato, tanë nasu kur këtë një herë kam marak. Po, vallahi, vallahi po, edhe kum thonë shpesh, që ta telefona, kap telefonin, mos e prit mësafirin, kap telefonin, shka po të vinë, ka shka mësafiri mi folë, njaj fjallë, njaj dert, mu keshe, mu mahite me qëtu, ose për tjera të nës, e po, valla, tanë kushtet kom qef, si ka thonë aj, mi pas gjithkush nëpër shpijat veta, ishalla për një Allah jau qenë, kërkesa në të puneu, me jau plotësu kushtet me rroga, qëtu kom qef. Krejt rinja për mos me dal jashtë, qëtu me rroga. Shka bën djali jam, si ka thonë ai punon 300 euro i merr. Shka me ju bo? E ka djalin e vogël, e, me i rrit rrogat po si po, unë e thash, me rrit rrogat, me ja falë Zoti shnetën, krejt rinis, shka rinia me konë qëtu, krejt rinia, edhe rrogat me ja rrit, vendet e punës me ja qel, të thana. Vallaj, për këto çiftet, si po dahen, tash te, po du me të thonën e, s'po di kush i ka fajet aty. Aty s'mo i hinje. Por mos mu da, kesh, banë se ti pi dane, mas ma në fund fundit po dahesh. Qa jashtë?